Të dashur të rinj, të nderuar koleg, kandidat për deputet të Partisë Demokratike, i nderuar dhe i dashur Çajub dhe drejtues të forumit, sot ky është një aktivitet në vijim të aktiviteteve të mparshme që ju keni organizuar, të paktën nga janari i 2025-s në kuadër të fushatës së 11 maj 2025, por mbart një rëndësi të veçantë. Mbart një rëndësi të veçantë se konsiderohet si aktivitet zyrtar i të rinjve të Forumit Rinor të Partisë Demokratike për të kontribuar si një shtyllë e fortë në këtë fushat për ekipin e kandidatëve të Partisë Demokratike dhe për gjithë Partinë Demokratike dhe programin e saj. Ju të dashur të rinj, sot jeni ata për cilën Partia Demokratike ka nevojë. Ka nevojë për fytyrën tuaj, për lirësinë tuaj, për pastërtinë tuaj, për integritetin tuaj, për energjinë tuaj. Por, njëherëzi, unë ju garantoj që e nesërmja do të jetë fytyra juaj e Partisë Demokratike në pushtet. Në çfarë kuptimi do të jetë fytyra juaj? Gjithmonë ndryshimet vinë për prosperitetin e një kombi, për më tepër kur një komb dhe një vend si Shqipëria është në këto indikacione të rrezikut, të rrezikut mbar kombëtar, që e ka katandisur sekti Rama në 12 vite keq qeverisje, por është në optikën e ardhmja, ndryshimi vjen gjithmonë për të rinjt. Vjen për të rinjt se të rinjt janë e ardhmja. Ajo e ardhme që ne duam të ndërtojmë, ai ndryshim që ne duhet të realizojmë. Ne do të realizojmë, të dashur të rinj, me ju dhe për ju. Kjo do jetë deviza jonë, deviza në fushat, dhe ne si ekip i kandidatëve të Partisë Demokratike në Vlorë duam që ashtu si këtë periudhë dhe deri në fund të fushatës dhe 4 vite që ne do implementojmë programin e Partisë Demokratike në pushtet, juve t'ju kemi në krah, t'ju kemi në bashkëqeverisje, t'ju kemi në institucione, mbasi ju të përfundoni studimet tuaja universitare. Adheu dhe vendi ka nevojë për ju, ka nevojë për dijet tuaja, ka nevojë për energjinë tuaj, ka nevojë për përkushtimin tuaj. Pjesa më e madhe prej jush janë drejt përfundimit të studimeve universitare. Pjesa më e madhe prej jush kanë zgjedhur të qëndrojnë në Shqipëri dhe ne ju inkurajojmë dhe ju bëjmë thirrje të gjithë dhe bashkëmoshatarëve tuaj, u përcjellni thirrjen, qëndroni në Shqipëri, pse Shqipëria ka nevojë për ne, ka nevojë për të mbushur atë grop të madhe që ka shkaktuar Rama me politikat e tij antikombëtare. Do të mjaftonte vetëm fakti që në 12 vite politikat qeverisëse të Ramës kanë shkaktuar largimin e 1.100.000 shqiptarëve që ai dhe sekti i tij mos të kishin të drejtë morale. Mos të kishin të drejtë morale të kërkonin votën e shqiptarëve, të kërkonin të gënjenin përsëri shqiptarët përmes propagandës së tyre bajate. Unë jam i bindur që ju me pjekurinë që ju karakterizon, me energjinë që keni, me mpretësinë që keni dhe që keni treguar dhe në momente të vështira, do jeni në krah nesh. Pse jo në momente të caktuara dhe të na udhëhiqni në këtë fushat. Kjo është një fushat që kërkon kontributin e të gjithëve. Kërkon kreativitetin nga të gjithë. Përpara se të kërkosh dhe të pyesësh çfarë bën Adheu për ty, duhet të pyesësh çfarë kam bërë unë për Adheun. Ky postulat vini derivuar nga mësimet e presidentit historik Kennedy, por ne, siç na mëson i madhi Mitat Frashëri, duhet i bëjmë çdo ditë, duhet i bëjmë pyetje vetes në 5 minuta në darkë që çfarë kontributi dham ne për Shqipërinë. Dhe në këtë muaj ne ta kemi të fokusuar pyetjen çfarë kontributi, çfarë pune zhvilluam ne sot, zhvilluam ne këtë javë, zhvilluam këtë muaj për Partinë Demokratike, për të përcjell programin e Partisë Demokratike, për të kontribuar në fitoren e Partisë Demokratike. Ne nuk e kërkojmë fitoren edhe nuk e kërkojmë të implementojmë programin ton bazuar vetëm në keqeverisjen e Ramës. Se në rast se ne do të bënim këtë, nuk do të ishim të ndershëm me shqiptarët, nuk do të ishim serioz, nuk do të ishim korrekt. Ne e kërkojmë pse ne kemi një program gjithëpërfshirës, i cili përfshin të gjitha shtresat e shoqërisë, i cili rrok të gjitha fushat e shoqërisë, i cili e vë gishtin në plag dhe jep dhe rrugët për zgjidhjen e tyre. Një nga kandidatët tanë kryesor për deputet dhe përfaqësues i listës së
mbyllur të Partisë Demokratike dhe të koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore, juristi dhe drejtuesi në vite i forumit dhe i Partisë Demokratike në Vlorë Atir Doxha e shpjegoi më së miri këtë. Të gjithë ne do ta shpjegojmë në ato takimet, në bisedat tona, vlerat dhe dobitë e programit të Partisë Demokratike. Program i cili si rrallëherë vën në qendër qytetarin, vën në qendër individin, vën në qendër fermerin, vën në qendër biznesin e vogël, biznesin e mesëm, me gjitha politikat fiskale, politikat sociale, politikat ekonomike, me gjitha ato vendimet e menjëhershme, vendimet urgjente që do marri Partia Demokratike. Për herë të parë në traditën e fushatave elektorale në Shqipëri, një parti del në fushat krahas programit integral të përgjithshëm 4 vjeçar me një program që ne e quajmë program emergjence, programi i dhëmsurisë, programi 100 ditor. Pra, ne kemi një kontratë të thjeshtë dhe të qartë me shqiptarët që brenda 100 ditëve ne do vendosim minimumin jetik 200 euro, çka është shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Pasi një erazi ne kalojmë dhe pensionet minimale që sot janë në shifrat qesharake në këtë vlerë 200 euro. Ne vendosim pagën minimale 500 euro. Ne kthejmë vëmendjen tek fermeri duke shtatfishuar subvencionin dhe po kalojnë në atë që domethënë buxheti i vitit 2026 implementohet ndihma e drejt për fermerët, larg atyre burokracirave dhe larg futjes dhe përpjekjes të politizimit të problemeve. Shkon nga 30 milion euro në 200 milion euro. E të tjera, po mbi të gjitha, krejt fryma e programit të Partisë Demokratike mbështetet në 2 kolona të forta që kërkojnë sot në botë, në perëndim, ku ne duam të shkojmë qysh nga 90-ta, llogaridhënie dhe transparencë. Pikrisht këto 2 kolona ka shkatruar, këto 2 kolona ka minuar sekti Rama. Pastaj mund të flasësh dhe kudo që të flasësh, ke çfarë të thuash. Ne e zgjodhëm këtë vend, drejtuesit e forumit rinor kërkuan në këtë vend për të dëshmuar, për të treguar dhe një akt korruptiv që qeveria Rama dhe sekti Rama po realizon me shkatrimin e portit të Vlorës dhe dhënien këtyre aseteve, kësaj pasurie kombëtare, dhënien privatit në mënyrë teje të dyshim për të ngritur kullat e tyre dhe një herazi shkatëron një port me tradit, port i cili mbas Durrësit ishte porti i dytë në vend ku përpunoheshin mallrat dhe pasagjerët. Dhe ajo historia që tregoi tash një tartinier që përsëritet te porti i Durrësit që do të vendoset porti në Triport, ku është vështirë për të realizuar, do kohë të realizohet, po dhe atje në Triport ku do realizohet, do goditen këta peshkatarët, industria e peshkimit në Vlorë, çka është bazë për shumicën e familjeve të miqve tanë që punojnë prej vitesh në këtë industri. Pra është një veprim i realizuar më së paku jo me eficiencë, efektivitet dhe ekonomicitet, dhe më së shumti është një vendim që ka vula korruptive. Të njëjtën gjë mund të themi për tunelin në Llogaras, të njëjtën gjë për sa i përket goditjes së simboleve kombëtare, mund të themi për sheshin e Flamurit, mënyra si është përçuar, për këtë sheshin e pavarësisë ku këta ministrat e qeverisë së parë të Ismail Qemalit, ne i kemi vendosur në vitin 2007 bustet e tyre, po dhe mënyra si është vendosur dhe Muzeu i Pavarësisë tani është mbuluar në ato malet këtu, as deti nuk shikohet, në Vlorë ka qenë tradit në ato ne kur kemi qenë të rinj, kur kemi qenë dhe mosha juaj, qysh nga Kali Trojës shikoje detin. Nga Kali Trojës, nga fabrike orizit shikonin detin, nga zone kombinatit apo dhe në skel. Dil tani edhe aty të shesh rrotullimi në skel, te kulaçi i famshëm që i themi ne në zhargon, dhe nuk shikon më detin. Edhe këtu nuk e shikon detin. Se dhe ja shikon këtë kodrinën, shikon pema, po det nuk shikon. Dhe pastaj do shikojmë edhe ato pallatet shumë kate që do ndërtohen dhe praktikisht i zën frymën qytetit. Ashtu si kanë bllokuar arteriet kryesore me këto rrugë të ngushta e tjera që ne do t'i trajtojmë më gjerë për gjatë fushatës. Ne dhe ju të dashur të rinj, se ne kemi një program të plot, kemi një ekip shumë të mirë, kemi ndërtuar një aleancë mbi 20 parti, kemi një përfaqësim të gjithë ekipi kandidatëve. Janë 58 kandidatë që janë në moshën 40 vjeç në gjithë ekipin e kandidatëve. Vetëm këtu në Vlorë ne kemi 3 kandidatë, Mario Runa që është i ri
dhe ka nevojë për përkrajjen dhe mbështetjen tuaj, por nga ana tjetër ne kemi edhe Romarion, avokatin, edhe Tildin që janë në moshë 40 vjeç, ne kemi Nadën që është ere doktoreshën, ne kemi 2 pedagogët që kanë të lidhur jetën e tyre me studentët, me të rinj, me arsimin, kemi pedagogun tjetër, profesorin Edmond Fetau që ka 25 vjet në arsim me të rinj. Ne kemi një ekip dhe vim përpara qytetarëve vlonjat me kandidat, me integritet, me profesionistë të mirë, me kandidat që e kanë zhvilluar karrierën partijake me integritet, me dinjitet dhe dolën në një proces të drejtë dhe të ndershëm siç është dhe i vështirë, siç është procesi primareve dhe vazhdojmë konkurimin, po ama vazhdojmë në një linjë integrale dhe jemi të gjithë ne, ju të rinj për vetë moshën tuaj, ju jeni njësha dhe do kërkoni votën për njëshin. Ne të gjithë kërkojmë votën për njëshin, për Partinë Demokratike, për Aleancën Shqipëria Madhështore. Si një ogur i mirë i fushatës dhe në respekt dhe të fushatave të mparshme që ne kemi zhvilluar si Parti Demokratike, në cilën ne kemi patur traditë të mirë dhurimin e librave, duke filluar nga viti 2005 deri në fushatën e fundit. Në këtë takim të parë me ju të dashur të rinj, unë kam zgjedhur disa libra për t'ju dhuruar ju dhe jam përpjekur që nuk i di mirë shihet tuaj, po përpiqemi me fëmijët tanë çfarë na thonë, që të kap të gjitha ato shihet tuaj apo fushat ku është vëmendja jon, ku është interesi ynë si të rinj dhe në veçanti si të rinj që merreni me politik, aktivist politik. Të merresh me politik është një punë e mirë, punë e dobishme që ti si qytetar bën për të futur te qytetarët e informuar. Dhe një qytetar i informuar është qytetar që kontribon për demokracinë. Ky është një definicion nga një politolog amerikan, Francis Fukuyama. Unë do ju përmend disa tituj, pastaj ju kur të zgjidhni librat i zgjidhni sipas dëshirës, si e kam menduar unë, nga një studius i shuar i qytetit ton, Enver Memisha, Enver Lepenica. Monografia e plot për Hysni Lepenicën është një nga figurat kryesore, patriot, figurat kryesore të luftës së dytë botërore, komandant i forcave të përgjithshme të ballit kombëtar, që jetën e tij e dha për atë dheu në vitin 1943 në Greot, në Gjirokastër. Figura e Hysni Lepenicës është një figurë që krenon gjithë Labërin, krenon madje dhe kundërshtarët e tij dhe kundërshtarët e tij politik gjatë luftës dhe pas luftës e kanë patur shumë të vështirë t'i gjejnë të meta apo ta shajnë, ta anatemojnë me ta baltosin. Janë përpjekur, nuk e kanë arritur kur. Kjo figurë nacionalisti Savin edhe më shumë është në qendër, është në kontributet, është në dëshmit e historisë tonë, e historisë të viteve 1930, të viteve 1940 dhe në historinë e lëvizjes kombëtare në Shqipëri nacionaliste. Libri i dytë është libri një shkrimtare shumë të dashur dhe shumë të njohur, një shkrimtare që është një zë i fortë i Vlorës në letrat kombëtare shqiptare, Vilhelma Vranari Axhiraj, dhe është një studim i plot elitat e mohuara, krenari kombëtare. Në këtë studim tashmë në rolin e studiuses, zonja Vilhelma nxjerr shumë figura të harruara apo figura të anatemuara pa drejtësisht, figura që kanë dalë nga elitat e jetës politike e ekonomike të qytetit. Është një libër që duhet lexuar nga të rinj. Libri tjetër, ky është një studiusi Bedri Islami, është për luftën në Kosovë, është për 2 heronjë të Kosovës, për komandantin Femil Ladrovsi dhe bashorten e tij Gjevlla Ladrovsi. Është figurë Femil Ladrovsi që qëndron me dinjitet krahas figurës së komandantit të përgjithshëm të UÇK-s Adem Jashari, është një figurë hero kombëtar që jetën e tij ja dha lirisë së Kosovës dhe ka gjithë aktiviteti i tij patriotik, ka një finale të veçantë që ka hyrë tashmë në histori. Në prill të vitit 1998, një gazetar i BBC-s shkon në Drenicë dhe duke intervistuar luftëtarët e UÇK-s, Femil Ladrovsi është i pari që dha intervistën pa maskë,
në BBC pra në stacionet ndërkombëtare, edhe gazetari e pyet që po a jeni ju i gatshëm ta jepni jetën, se luftë ishte, ta jepni jetën për Kosovën? Po, thot ky, pa ju dridhur qerpiku, do jetë nderi më i madh në jetën time, në rast se unë këtë jetë ja përcjell lirisë së dheut. Dhe për fat të keq të jetës së vet, të këtij eroi dhe të këtij komandanti të shuar, në shtator 1998 ky vritet dhe bashortja e tij në luftë në një betejë frontale me serbët. Librat e tjerë, kemi dhe libra nga studiusi Ndriçim Kulla, nga shkrimtari i qytetit tonë dhe ish bashkiaku dhe ish deputeti Gzim Zilja. Pastaj unë kam sot në fakt kam për ata që kanë mbaruar histori apo politologji, ju keni të gjithë dëshirë që studioni e shikoni. Ky është një vëllim im më i fundit që unë kisha dëshirë që ta prezantoja për herë të parë tek ju. Janë shkrime dhe diskutime që unë kam përcjell për gjatë viteve 2021-2022. Mbështetur në atë parim që për llogaridhënie dhe transparencë në veprime, transparencë në atë çfarë ti ke deklaruar, çfarë ke thënë, ka nevojë jo vetëm qeveria, po ka nevojë dhe opozita. Ka nevojë qeveritarët, ka nevojë deputetët e mazhorancës, po ka nevojë dhe deputetët e opozitës. Unë i kam mbledhur në një vlim, janë shumica, janë diskutime në kuvend apo shkrime në media, po janë më shumë të karakterit ekonomik dhe politik, dhe besoj për ata të rinj që janë të apasionuar, ky libër modestisht mendoj që do t'u shërbej. Besoj nga për 2-3 javë jam duke përcjell dhe shkrimet dhe diskutimet 2023-2024, po kam dëshirë të ky vëllim të vendos dhe diskutimet e fundit në janar shkurt mars në kuvendin e Shqipërisë, dhe atë fjalën që unë mbajta në emër edhe të Partisë Demokratike dhe të kandidatëve tanë në mitingun e hapjes që bëm ne të fushatës përpara 3 javësh, për sa i përket programit dhe vizionit të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, për ata që janë studius që dëshirojnë, janë adhurues të letërsisë së burgut, ky është një libër unë kam me shnime modeste për veprat të shkruar nga autorët tek ajo që njihet si letërsi e burgut. Krenaria e letrave shqipe, në mendimin tim, janë në veçanti në këto 30 e ca vite në demokraci, janë ata autorë që kanë shkruar në kushte të vështira, kanë vuajtur burgjet politike të diktaturës, vazhduan, dolën vital, dolën të mençur dhe përcollën, dëshmuan, siç thotë atë Zef Plumbi, rojtën për me tregue, për me dëshmu krimet që ka bërë komunizmi. Në këto vite unë kam patur mundësi dhe duke lexuar veprat e tyre, këto shnime janë shnime modeste, si ato recensat që bënim në shkollë të mesme apo dhe në shkollë të lartë për personalitete të tilla të letërsisë së burgut, si Vilson Bloshmi, Astrid Delvina, Musineko Kallari, Pjetër Arbnori, Avzi Nella, Bedriçoku, Visar Zhiti, Koço Kosta, Mika Sorua, Uranka Lakula, Fatos Lubonja, Drita Çomo, Leka Tasi e të tjerë. Besoj është shumë i këndshëm dhe i lehtë në të lexuar, për arsye se secili mund të lexojë ata autor që i pëlqen, që ndoshta e ka ndeshur veprën e tij më përpara, dhe një për studentët e ekonomikut, për sa i përket institucioneve financiare, për institucionin e auditimit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gao Nig dhe një personalitet siç është Gjene Dodaro, drejtues prej 30 vitesh i institucionit të auditimit të llogaridhënies së SHBA-s. Janë dhe disa libra nga autorë të tjerë. Unë ju ftoj tani ose do u përcjelli me çajupin secilit në dorë, ose të vini këtu secili të zgjedhë sipas dëshirës.